mund të ketë edhe ndonjë plasaritje, ndonjë qarje në mes Edi Ramës dhe Jurikim, pikrisht kur është fjala për përzgjedhjen e shefit të ri të SPAK-ut në Shqipëri, që është një institucion shumë i rëndësishëm dhe që garant Edi Rama, unë kam thonë çdo prononcimtimin dhe po e rithekësoj sonte, pa fol për asgjë tjetër, vetëm për shkak të inceneratorëve në Shqipëri, komplet qeveria e Edi Ramës do duhej të jepte dorë heqje. Nuk ka gjë që bëhet në Shqipëri nga ministrat, zëvendësministrat, drejtorët e departamenteve tjera që nuk marrin miratimin gojor ose me shkrim të kryeministrit Ramës.